Publiku kryeqytet as këtë fundjavë mund të përzgjedh një shumë lojshmëri aktivitetesh kulturore. Në data 3, 4 dhe 5 tetor, në teatrin kombëtar do të shfaqet udhtimi gjatë drejtë natës, e regjizorit Spiro Duni vepre cila hap dhe sezonin teatral 2014-2015. E premtja e tretetorit do të cilë në skenën e teatrit kombëtar të operas dhe baletit në orën 19:00 baletin. La Stravaganza, Rivonia e baletit Angelin Preloca e dhe tre pjesë të reja koreografike të koreografëve të ri të Koreolabos. Baletit do të rivjet në skenëve të djelën e 5 tetorit. Në kuadër të tetorit gjerman, në teatrin eksperimental do të shfaqet për herë të parë në gjuhën shqipe pjesa teatrale Hamlet Makina e dramaturgut gjerman Heiner Müller. Regjizori i njohur Stefan Çapaliku e sjell këtë pjesë në skenën e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli. Në bashkëpunim me Qendrën e Gjermanishtes, premiera e shfaqjes do të vihet në skenë në datat 4, 5, 6 tetor në orën 19:00. Jam Hamleti i. Më jepni një shkak për të ndjerë ligje. Në Galerinë Kombëtare të Arteve vazhdojnë të qëndrojnë të hapura ekspozita retrospektive e Simon Shirokës dhe artistit kosovar Lin Delia, të cilat do të vazhdojnë të jenë të hapura deri në fund të muajit shtator. E shtuna dhe e diela është e veçantë edhe për fëmijët. Ankimet e pyetit është faqja e cilë do të vihet në teatrin e kukullave, posaçërisht për këtë grup moshe, e cila meriton një trajtim të veçantë.